باش ما فود يا دار نبون تاع باي يا دار Çdo herë është bërë nga kryesore kur neve nuk jemi ku të sistemohen dhe çka të punohen. Kemi thonë, mani në s'kena ku më shku, po prap, kena vazhdo dhe kena instituse dhe na jena njerës. Ka ardhë momenti që të trajtojmë shumë e prioritet. Pasur më dhe si kufizu, më mësë me i do pja ndra vejtë akur.